Falënderoj gjithëve për praninë tuaj. Do doja ta shfrytëzoja këtë kohë, këtë gjysorë kohë, ta ndaja në dy pjesë. Në pjesën e parë të merresha pak me problemet e etimologjisë së fjalës dhe përtej etimologjisë për një background kulturor dhe shpirtëror që ka fjala. Dhe të ligjërimit kam dashë që të kujtoj disa persona të cilët e kanë shku edhe jetën time profesionale me dimensionin e tyre të përvojtnis. Fillimisht me agrondomin zollëm këtë bujtin, sepse nuk e imagjinonim do të flitej për përvojtni në një hotel luksoz apo në një konferencë, në një sal konferencash të zakonshme, dhe nuk e di sepse u gjetën afër fjala bujtin me fjalën përvojtni. Këtu është një bed and breakfast, si thonë, dhe me thënë drejtën, çdo njeri i rruzullimit është i përvojtur në mjesë. Ka njëri që kur qohet për gjumit nuk është i përvujtën. Mandena e braktis përvujtnin e vetë, sepse hynë në mekanizmin e ditës ti. Du me kujtu se fjallori i par etimologjik i gjuhë Shqipe i shkrum nga një, domosdo nga një Gjerman, nga Gustav Meyer, një fjallor i cili edhe sot e kësaj ditët metet i vlefshëm, i pa kontestushëm, në rreshton se gjuha Shqipe ka 600 fjallë veta. Ta në fjallët e tjera që i shtohen këti fondi prej 600 janë fjallë që vinë nga gjuhë tjera, me cilët Shqipja ka pas komunikim historik, që që janë greqishtja, latinishtja dhe gjuhët e tjera neolatine e slave. Është shumë interesant se si në këtë fond 600 fjalësh, ku gjenden fjalët bazike, fjalët jetike, ma jep, ta jap, uj, buk, tje e tjerë, pra gjana të cilat kanë lidhje me ekzistencën fizike të një komuniteti, në rrasin konkret një populli, gjenden edhe fjala i vut. Do më thanë një fjalë e cila për kundërshtim të listës së fjalëve që shënojnë materje, shënon një cilësi shpirtënor. E që do të thonë, i rrafsht, i shesht. E natyrisht që flitet fillimisht në Shqipën e vjetër, flitet për troje të vuta, flitet për shpija të vuta, flitet për livalle të vuta, por flitet edhe për njerëz dëvut. E me njerëz dëvut, natyrisht nuk kuptohen njerëzit shtatë shkurt, por edhe shtatë gjatët. Do me thanë, në embrion, Shqipja në ka dhuru një dimension shpirtënor të kësaj fjale, e cila e nolën në këtë 600-shin primitiv, bazik të gjuhë Shqipe, vjen edhe arratiset. Del në Shqipe në sotme, del në periferit për durimit. Pa me shiku tanë letërsi në sotme Shqipe, me shiku asë kërkush nuk e përdor fjallin i përvujt. Si, pse arratiset fjalla? Sepse arratiset cilësia, kualiteti që bartë fjalla. Fjallën humility, fjallët cila ka
origjinë latine dhe shtrihet jo vetëm në gjuhët neolatine, por edhe në gjuhët anglosaksone. Dhe është shumë interesant fakti se në të gjithë gjuhët, duke u bazuar prej latinishtes, humilitas e ka burimin nga humus, nga dhe, nga balt, nga tokë. Ashtë gjithashtu, edhe më interesant fakti se nga humus nuk e ka origjinën vetëm fjala I përvujt, po e ka origjinën fjala njerëzim, humanita, humanitas. Ashtë shumë interesant përdurimi që I ban religjoni, e në rasin konkret krishterimi termit I përvujt. Toma prej Akuinit, filozofi I madh I mesjetës, thotë se rruga për nelt kalon nga poshtë. Si ka mundësi që rruga për nelt me kalu nga poshtë? Që pra, rruga për nelt për të nëltësu, për të baj përjetëshëm, u dashka me kalu nga të rojet e vuta. Duhet me vdek, si Krishti, e për muri njallë mas tre ditve, apo duhet me urzu nga kali, si shën pali, me ra për tokë, me u verbu, edhe me kuptu misterin. Gjithë këte aur, këte kuror, që ja vesh fjallës kristianiteti, ja rëzojnë diktaturat. Diktaturat janë armiqët më të rrepta të përvujtnisë. Unë dëshiroj të përdori këtë ligjërim, pra pjesën e dytë, tashmë po kalojmë për pjesa dytë të këtij ligjërimi, për me kujtu këtu me sjell nërmend disa njerëz të cilët unë personalisht e kam për detyrë me sjell nërmend, po besoj se tanë kultura kontemporane shqiptare ka për detyrë. Ne jemi, si që dim gjithë, jemi kulturë e vogël, jemi gjuhë e vogël, dhe formimi ynë, mas shumëti, i përkushtohet leximeve që kanë ardhë nga literatura huj. Nga literatura huj. Ba një raport të dikur, kur kam kanë I vogël, I kam pashkru libra që lexoshe, një fletore, ka I herë I shof, edhe raporti midis letërsisë shqipe dhe letërsisë huj është dominant për letërsisë huj. Mirë po, besoj si kjo punë ka ndodhur me gjithë. Ne gjithë jemi produkte kulturale të importit kulturor. Jo të kulturës vendase. Në pikpamje, kur po përdorim kulturën në nivelin e saj të lartë, të epërm, jo si sjellje. Tashti shtrohet çështja, kush na I ka prunë këto vepra? Kush na I ka prunë? A dini ju se në do sondazhe që kam bërë unë me sondazhe krejtërsishme me studentat, me njerëz të tjerë, askush ose jashtëzakonisht pak janë njerëzit që lexojnë se kush e ka përkthyer një libër? Lezojnë autorin, titullin, shumë I tha majmën titullin, pak majmën autorin, kine lezojnë edhe, po me pyth, po kush e kishe për këty këtë? Bo, se di. Nuk e din mas pari se historikisht emri për këthysit ashtë I shkru me germat vogla. Diku në fontespicin, apo mas fontespicit të një libri. Nuk e din sepse askush nuk e ka sjell në vëmendje këto njerëz. E pra po ju tham se kultura shqipe nuk ka njerëz më të përvujtë sesa përkthyesit. Përkthyesit janë hamek që kanë bar kulturë nga matan detit apo matan viseve tjera, jo tonat, e na I kanë sjell përvujtnisht ne poemën që nga me I lezu. Që që më duhet me kujtu dy njerës të cilët
unë i kam njohë personalisht, edhe si që thash kanë shenu mjaft jetën time profesionale e matej. E këta janë Gjon Shllaku e profesor Pashko Gjegji. I pari përkthyesi i Iliads, Homerit, e më vonë i Sofokliut e tan letërsisë klasike antike greke, e i dyti përkthyesi i komedisë hynore dhe i Odises së Homerit. Çka kanë kënë ta njerëz? Po nisim me dytin. Sa shumë interesant rasti i Pashkut. Pashku ka kënë nxancë në gjimnazin shtetënor të Shkodrës në vitet 30 dhe ka pas mësues italishtet një tjetër Pashk. Që për çudi, ky Pashku tjetër e ka pas një emrin Geci. Pra nxancë ka kënë Pashku Geci, e mësuesi ka kënë Pashku Geci. Pashku Geci, nxancë ka kënë një nxancë harrakati të mërshëm. Një person që s'lehet e dy kur bashkë, këpëton e një person që bate zhurmë, klasë, tjere, tjere, dhe që aqote nervat në tavan Pashko Gecit. E i ditë bukur Pashko Gecit u dash me edenu Pashko Gecin, i thotë një gëtë atë ti nuk ke medalë në pushim të malë, kur bjen zilja pushimit të malë, që tanë fëmija pricin për medalë. Ti kime nëjtu në klasë dhe i shkru në tabel një tërcin dantes në italishtë. Edhe i thotë ke edhe me e përkësyshë, si dënimë. Kanë dalë, ka dalë Pashko Geci me fmi, kanë hargju, kanë konsumu pushimin e malë, kanë Creative Morning, kafe edhe brioshë, dhe kur janë këthy, a fut Geci në klasë dhe ka qurë sytë në tabelë dhe ka pa që Pashko Geci, jo betëm që e kishtë përkëthy tërcinin, po kishtë përkëthy një mënyrë thjashtë zakonshme. Edhe metet, ullet, edhe i thot, ti thot e ke përkthyte. Po, unë e kam përkthyte. Edhe i ti e ke përkthyte, po mërë thot, unë e kam përkthyte. Atëherë, skeptik, i shkru në një tërcin tjetër, në italisht, i thot, më përkthyte shi në sytem. Edhe Pashkoja, me letësin e një personit që pinuj, apo që mërë frëmë, ja përkëthen edhe tërcinin e dytë. Atëherë, Geci bindet se këtu është dikush që s'duhet më e marrë me shaka. Edhe jalen amanet, i thot që ti thot, mardjual thot, në qo se do bashkë diçka njëtën tane, duhet me ba vetëm me përkëthy komedin hynore Dantes. Edhe në gjarjet realin në punën e vetë, Pashko Gjeci shkon me studiu në Romë për filologi, ku edhe doktorohet, a Gjeci vjen në Tiranë, Pashko masi doktorohet në Romë, kthehet në Shqipëni e ta mërmenja ku ishte doktoru në Romë, do t'i kalote do vite burgë, se s'kishte si me ka ndryshe ke punë, kështu që në rallë me tjertë futet edhe ai në për kampet e bedenit, kavajs, apo kënetat e maliqit e tjere tjere. Por i kishtë e metë në men porosia edhe amaneti i mësusit ti, Pashko Gecit. Del për i burgut dhe mas do kosh një farë mënyret e rehabilitojnë duke që mësus filorjet në Fushkruj. Shkon Fushkruj, e nërko që tanë mësuset e tjerë ditë shtune pritin sa të marote mësimi për me ikë në Tiranë, Pashko Gjeci pritë e sa të ikëshin tjertë për mu martë me përkëthimin e Dantes. Pra e përkëthete shtunen mas dite edhe dilen tanë ditën kur tjertë nuk ishin në tjertë. Me vite, e natyrisht, Pashko Gjeci një e mirë, e kur nuk kërkote për me e transferu apo me sjell më afër se kjo kishte me aprish tan regjimin e punës.
Deri sa i dit, ardi koha me përkthy tercinën e fundit. Poems. Edhe e përkthej. Marrët vesht, e përkthej tash mami i letësit male. Dhe tha, e përktheva tha, dhe mu duk sa se Dante u qun kam, iku edhe më lavet. Kështu që, fashko, e merë veprën tashmat kryme edhe e bjën Tiran. Kur e bjën Tiran, fashkos natyrisht një farë mënyrë t'ja din kontributin, sepse për këtësh, ku me din hynore, ashtë bat një herë. Nol një herë. Dhe i apin dy gjana. I apin një shpërblim 300.000 lek për tanë Danten, pra 100.000 lek për ferri, 100.000 lek për parajse, 100.000 lek për purgatorin. I thonë, i apin porosi për me përkthy Odisen, se tashma kishtë të lanë prova me Danten, dhe cilësat e një apartamentit për me banu në Tiran. Nisët pashko për me bashkë me të shoqen shumë i gëzum tashma se u bame me shpi, adin, dhe një kua shalvaret, pa i bjën të likohat, nëjna, dhe ma të autorizimin, dorë që e kua lanë lagja, Për ashtu, shkojnë atje, provojnë derën, dera s'hapet, bjerë me hap me cilës nuk u hapte, mos do kosh, gërësasin derë, del dikush, kush ashtë, mëran, ashtë Pashko Geci. Mësu si i ti, që lagja kishte ba një gabim, në të mija emni, edhe në vëndësi me shkru Geci, e ka shkru Geci, e ka në lanë tjetën shpite dyve. Edhe Gjeti, qa pan Gjeti? Gjeti ik. Gjeti e din qa është e vetja, se e kanë banë ati. E din se Gjeti është gabim. Njërë po, ka kanë mësusi. Ka kanë personi që e ka fut në të rrugë. Edhe ik, edhe jeton po drumë. Ta një dhe në. Deri sa vdes. Një kja është historia e përvujtnis. Atëherë, dumë ju përmend rastin e dytë, që thash, rastin e Gjon Shlakut, një personit cilin e kam njohë prej afër, shumë i lumtur që e kam njohë, edhe i cili kishte marru kolegjin Savarian të Shkodrës, ishte njës për mu ba masak seminarin papnor, ishte njës për mu ba prift, mirë po në vitën e fundit, pak për para se mu ba, vjen nanori i vitit 24, hinë komunistën në pushtet, edhe në fillim 25, gjanë e parë që bajnë një dekret mjullin shkollat fetare. Shku që gjoni, me jetët pa u shuguru, seminarist. E në atë ko, seminaristave bashkë me profesorët e tyne i bjen barra një farë mënyrët mu ba edhe ullhec politik të grigjës që po bite nërë dur të pa njoftën. Dhe duke shfryzu një revist që delte në dzerte seminari në atëko Aurora Consurgens, Gjoni me shok shkru një poem satirike kundër komunistave, kundër leadershipi të ri, e kjo mjafton për me i gjerë tonë gjyqë, e shumicën me denu me pushkatim, e Gjonin me burgim për jetësën. Shkon të shtijë një djallë, imaginoni, një djallë 18 vjeqë me burgim për jetësën, në Burrell. Qëllon me pas në lomë, helenistin matë malë që ka gjerë, që kishtë gjerë, se tashma ka gjerë Gjon Shlakun, po aso kohë
roca shqiptare që ishte Visarion Gjovani. Hirësia ti Visarion Gjovani, klerik I nalt ortodox, I cili veç tjerave e dite përmendsh Iliadën ngrecishtën e vjetër. Ai fol ky shkruaj, ai fol ky shkruaj, a kupton ha? Tu I shkruaj, tu I përkthy etj etj. Ku? Se s'ka letër. E vetmja mundësi për me shkru ishin marginat, pra pjesë e bardha, marginat e gazetës bashkimi. Që delte në atë kohë e që vitën Burg Falas për hirt propagandës. A imaginoni çfarë filmi të margën tash kë? Fantastik. Tu e shkru Iliadën në marginat e gazetës bashkimi. Me vitët tanë. Bukur. Mas në 10 vjetës, ka arë viti 55, janë rështu të në burgosunit me ba apelin e mjesit, në gjoni nër ta, del komandanti edhe thot, presidenti I Republikës, ku di unë se qa, ka ba një amnisti, edhe falen, I falet dënimi filanit të gjon shlakut. I falë dënimi pa digja mas 10 vjetëve një personit që është burgos për jetë, imaginoni se qëfar entuziasmit shkon në lomë për qafohet me njerëzit, me miqës atje, mlela të dytesha dhe veta një boqe edhe mërë medal. Për I burrelit një kamion që adi unë që barte bakera pirita kur zotit I se qa, më rinë dhe në milot, Tana, aty nalet makina, se s'mund të ecin, ma duhet me ndru makinë, kujtohet, kam harru, thot, Iliadën në burrel, se kishte marrë. E kishte lanë në ndyshek. Niset gjonin në kam. Në kam, mu këthy prep në burg për me marrë Iliadën. Imaginoni se ka zgjatë shumë e rrugë. U bënë kam, primi lotit në burrel. Kur ka shku, aparacit aty të dera burgut, janë talë tanë, pëti, kam marrë kanë tanë me, se kam lënë diçka në ndushek. I kanë thanë, ka arë dikush tjetër edhe qa ke pas I kena tretë. Dhe iku për lesh Iliada, versioni par Iliadës në Shqipë. Këthejet, punon në nërmarin e zukthave. Ka ka një nërmarje të mërshme. Me zukthat janë këto, produktet e kashës. Me thupra, nuvi, që t'ju nabull, tjere tjere, nërmist, një të merë I vërtet. Deri sa, kujton fjallin e Jezu Krishtit që thot kur të sosin durimi nisja prej fillimit. Edhe në 65-ën janë nisë prej fillimit mundës edhe na jep Iliadën. I faleminderit shumë për nëzimin.